Demokracia nuk janë vetëm liritë e të drejtat, si që mund të mendoj ndonjë. Demokraci janë edhe detyrat. Ne po punojmë që shteti juridik të ndërtohet i fuqishëm e i qëndrushëm, që jeta e çdo qytetari të jetë e sigurt, që puna e tij të respektohet, që vullneti i tij të mos shtypet, që krijimtaria e tij të mos përçmohet. Pikrisht për këtë, ligji duhet të jetë mbi këdo dhe mbi të gjitha. Në qoftë se demokracinë do ta kërkojmë duke shkelur ligjin, atë, pra demokracinë, nuk do ta arrijmë kurrë.